Plani i zhvillimit vendor shihet si dokumenti themelor që do të projektojë të ardhmen e 15 viteve në vazhdim të bashkisë Shkodër. Me këtë përkufizime e ka përshkruar punën që po bëhet në këtë drejtim, koordinatori Ledjan Bregasi në takimin e zhvilluar me të rinjtë e qytetit të Shkodrës, pas ditën e së premtes në ambientet e bibliotekës Marim Barleti. Unë kam marrë pjesë në grupin që ka hartuar planin e përgjithshëm vendor të Shkodrës. Dhe jam ftuar sot për diskutuar mbi planin tërësi, po më shumë mbi parimet që shtyn këtë plan. Pra një qytet si puna e Shkodrës, çfarë parimesh duhet të ecë përpara, se të bësh një plan për 15 vite, përveç se të përcaktosh ku do ndodhin zhvillimet, duhet të ketë dakordsi mbi llojin e zhvillimit që pritet. Ky ka përqenë një diskutim me të rinjtë e Shkodrës, që si plani mos ngeli vetëm një dokument i shkruar në letër dhe në harta, po si të kthehet në disa parime edhe të thjeshta edhe elementare për qytetarët për të zbatuar ato. Ndërkohë Bregasi shpreh se Shkodra ka potencial fiziko-gjeografik për të thithur turizmin dhe për të krijuar ekonomi lokale. Gjithashtu ky takim përkon me krijimin e strategjive për ta shfrytzuar këtë mundësi gjatë gjithë vitit, pasi Shkodra e ka këtë mundësi. Bashkia e re Shkodrës shtrihet nga Alpet deri në Adriatik, kështu që ka potencial shumë të madh si fizik edhe gjeografik, duke nisur që nga potencialet e Alpeve për të thithur turizëm, po edhe për të krijuar ekonomi lokale, deri në Bregdet, pra për të krijuar një lloj turizmi ndryshe nga i Alpeve që mund të jetë më masiv, më i përqendruar gjatë verës, dhe vetë qyteti në vetvete ka potencialin për të qenë një atraktor për turizmin ndërkombëtar. Pra, ideja është që mbi këto faktorë që ekzistojnë në Shkodër, si të krijohet një strategji e përgjithshme që të lidhi elementë që ekzistojnë në territor, që janë aktiv, por që mbase për momentin akoma të shpërndarë dhe të palidhur. Pra duke krijuar rjetet të tilla, ku turizmi dhe zhvillimi është i përvitshëm gjatë gjithë vitit. Gjithashtu Bregasi thekson se takimi me të rinjtë është mënyra më e mirë për të diskutuar mbi ndryshimet që duhet të ndodhin me qytetin e Shkodrës pas janë këta të fundit e ardhmja e vendit, ata që nesër do e kenë në dorë fatin e qytetit.